Bassani and Easton coming in dark. Side counter. Thank you, Ben. Cool. Knaqën jam me gjithë se ishte në shakuar, në nevoj për neshe, unë mendoj që nga neshe neshe do të përmirësona. Shqipën që gjitha skuadrat të lëvish, nuk i njohëm akoma se kanë bërë në shime, të shi të shdo neshe duke me në. Ditën e shtunë e kena në koqë, koqëa rivale vjetër e jona. Në të ndërëtën në kemi vite që të kërë më koqën, por si duket ato e kanë bërë gjithë për forcime dy Amerikanë, por ne gjithë si unë jena të servitën. Unë jam i knashën me dy pjesë, sepse ne po më nëna të gëshëtojmë grupin e ri me grupin e mamat majve, dhe të gëshëtim për bërë këta ka dalë. Kena shumë gjana me regullu, po me servitje e bëhet dhe dhe. Knaqën me organikën që keni dispozicion, apo keni për të e mira nuk ka fund. Ne që kena, do t'i japim gjitha forësat, gjitha mundësit, t'i shëgjëm të që kena. Në qo se do të mendojmë, do të mendojmë edhe për gjana tjera, po për momentin ne do të përqenrojmë në këtë që kema, në kena këse halakatemi me mendime tjera. Mendoj që skuadra është në rrugë mirë, po shokëm. Punë, punë. Objektivi është të jemi nërë 4 skuadrat më atë mirë, në gjithë se ato kanë bërë shumë investime, por ne kemi bërë investime si tush në servisje, në grupë të ri, por edhe grupi vjetër është në formën e vetë më atë mirë, që që gërshetimi këtë në dyve, nuk ka si tjeshtë, pa kur realizohet atë herë e krytet maja. Të tjetë e shpia rritja, të tjo vitin, në të organik që kemi dispozicion? Po, i të gjitha skuadrat lizim, edhe ne noshta lizim, por rëndësish marë që ne të marim neshet një nga një, edhe të luftojmë jo për gjdo neshe, jo për gjdo set, po të luftojmë për gjdo pitë, kjo është edhe një. Një teka, për, ka nevoj i plasmina për përshime, apo jafton kjo skuadrin për skuadrane? Unë personalisht kisha dashë kemi pare blerje, por mendoj se dersa skuadra tjera lëvizin, edhe ne duhet jemi në ritmin dhe në hapin e time. Atë kanë qoshtë se kampionati duhet ishte bio shqiptarë dhe kisha kanë shumani. Atëherë duhet ishin tanë ku shko akademin e vetë, ku shko grupin e vetë më të mirë, atëherë le të fitojnë maj njeri. Nërsa kështu, duke në rru balancat dhe duke pasë në duke pas blerje, nga i ashtë, jo vetë me lëtarë shqiptarë, atërë me nërësi në ofta dhe me të shpallizim. Po për momentin, unë më nëjë të marim gjanat një nga një, mes më nëjë që në gjatë, ne kemi menu dhe kemi planifiku të shka, po e rëndësis më ashtë që quna së serviten, serviten me dëshirë, mungen sa kur nuk kemi servite, që që dëfër që me punë arrijet gjithë shka. Neshe e Korçës është neshe shumë e fortë, ne kuptohet, ne shkojmë për fitu, por ne kemi pasë rivalitet gjithmonë me Korçën, por të shokin të shkëtë. Falimnerit, falimnerit për medjave, sepse në në shakë që jeni të interesume, tashma jo vetëm për një sport, po edhe për shumë sport e tjera. Edhe ju shqyëtërania jonë e juaj këtu, ne në banë të mundi ma mjerë, sepse ju reklamoni sportin tonë dhe i bini njerëzit jo vetëm duke pa rjetët tuja sociale, por edhe duke...